Kemi dëgjuar për transplantin e organeve të brëndshme, por për transplant kocka shjo. Kështu shkruan në gazeta gjermane para dy viteve, kur doktori Erjan Mullahi me origjinë shqiptare e kreu për herë të parë këtë operacion në spitalin e Shën Jozefit në qytetin e vogël të Linikut. Së fundmi, në muajin korrik të këtij viti, ai ka kryer transplantin e kockës tek një zonjë shqiptare nga Kuçova, operacion i cili doli shumë me sukses. Edhe këtë herë gazeta gjermane i bën një hon kësaj ndërhyrje, duke quajtur doktor Erjan Mullahin si zot i veshur me të bardha. Specialist në kirurgji speciale të traumave, në ortopedi dhe traumatologji, doktor Erjan Mullahi guxoi në këtë operacion rreth të cilit e vetu ka rrëfyer mediave vendase gjermane se kjo është një procedurë shumë e vështirë. Si kirurg ju duhet gjithashtu edhe guxim. Ndërhyrja parashikon një metodë që nuk është shumë e zakonshme dhe që mbështetet në eshtet e një personi të vdekur. Resmi Jesenka para 18 viteve ka kryer vendosjen e protezave kokso-femorale në të dyja anët. Pas vetëm 3 viteve proteza e djathtë duhej riparuar. Në 7 vitet e fundit Resmi Jesenka mund të ecte vetëm me patërisë dhe kishte dhëmbje të paproshkrueshme. Në dhjetor të vitit 2017, gjërat u përkeqësuan dhe më tepër pasi gruaja e moshuar theu dhe femurin, duke rrezikuar të mbetej invalide. Pas kontaktit me doktor Mullahin në Gjermani, ajo tashmë është shëruar dhe ndihet e sigurt në të ardhmen e saj. Të jetosh me kockat e të vdekurit, kjo teknikë veçantë kirurgjikale mundëson rekonstruksionet e defekteve të mëdha kockore të bacinit dhe të kofshës me transplantin e kockave të vdekurve. Kështu vijojnë komentin e tyre mediat gjermane. Dy javë pas këtij operacioni, pacienti arrin të ecë vetë dhe pa dhimbje, e pa imagjinueshme dhe e pa besueshme edhe për vetë gjermanët. Doktor Erjan Mullahi punon si shef i shërbimit kirurgjisë në spitalin Shën Jozefit në Linik, në qytetin e vogël në perëndim të Gjermanisë. Ai ka mbaruar studimet në Universitetin e Tiranës, ndërkohë ka kryer edhe kurse specializimi jashtë vendit. Teksa shkoi në Gjermani për të specializuar në fushën ortopedisë, talenti me duart e tij të arta bën që spitali Shën Jozefit të mos e lindte të ikte doktorin shqiptar, dhe padyshim që edhe vendimi i tyre është më se justifikuar për mjekun nga Kruja.